Të njëjtën e 14 dhjetorit, socialistët do të ngrenë kartonat për të votuar marrëveshjen për refugjatët që kryeministri Edi Rama lidhi me homologun italian Giorgia Meloni. E parashikuar të votojë në seancën e fundit për këtë sesion parlamentar, atë të 21 dhjetorit ajo pritet të miratohet një javë më herët. Vendimi u mor në mbledhjen e drejtuar nga Edi Rama të grupit parlamentar të socialistëve. Për të siguruar se të njëjtën nuk duhet të mungojë asnjë, të tjerët i kërcënojnë me zgjedhje të parakoshme. Jo vetëm për ditën ku shumica socialiste do të ngrejë kartonat jeshil për paktin Rama Meloni, por kryes socialisti u kërkoi që të jenë të pranishëm në çdo komision dhe seancë parlamentare. Nëse nuk i binden urdhrit të tij burime jo zyrtare, thonë se Edi Rama artikuloi si zgjidhje zgjedhjet e parakoshme. Mbetet për të parë nëse është thjesht një kërcënim apo është një mundësi të cilën kryeministri Edi Rama po e shqyrton. Po aq të njëjtën do të votohet edhe një tjetër nismë e socialistëve, ajo për ndryshimin e rregullores për rritjen e masës së ndëshkimit të deputetëve që thyen rregulloren.